Kena kriju një account falso. Pi, ja qova foton, ja qova foton. Ti thash duhet të takojmë i sot. Po bëhem gati zemër, thot. Ok, mirë se vini të ke video e re. Dhe kjo është videoja që keni pritur mës shumë ti. Prenku i Renisit. Të lutëm na e bë prenkun e Renisit. Hidhe prenkun nesër PLZ. Me zi po pres prenkun e Renisit. Zemër gisht i madh. Me zi e presim prenkun. Po prenkun me Renisin kur do ta bësh. Happy birthday to you. Happy birthday to Artioli. Happy birthday to you. Ha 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 ha. Edhe 100 plako se arrova. Besoj e keni pa dhe në titull dhe në thumbnail. Kena kriju një account falso në Instagram. Që në gjanë si Goc, një account falso Goce. Dhe do i shkrujmë Renisit. Do shofim se si Renisi flet me Goca. Do shofim a ash në e qiki rezikshën. Do i qoj Renisit disa foto bukra. Në fund kam për t'i thënë Renisit që pra me atë accountin e Gocës që hajtë dalim. Qofim se qa do bi Renisit do dalja në kënej. Edhe do shifni gjitha reagimet e Renisit. Para se me vazhdu këj prank, do ju thoja që mirë që kam pas shkollën dhe me zore kam editu këtë prank. Një arsye tjetër pse kam vënu këtë prank edhe ju keni pritur aq shumë, ka qenë sepse Renisit i kam bërë dy prankë. Ky është pranku i parë, prankun e dytë nuk po e tregoj se ç'a është, po super super ekstrem. Renisit i ka ikur truri te ai prank. Seriozisht, e kam edituar, është gati për t'u hedhur. E ruajta prankun që të hedh dy prankë brenda 10 orit, pasi dua të kap 80.000 brenda këtij viti, 80.000 subscribers. Nëse doni prankun e dytë të Renisit, duhet që ta çojmë 15.000 like këtë video. Për ju është gjë tepër lehtë pasi prankët e tjera kanë marrë 100.000 views, 200.000, 300.000 views sa më duket ka marrë njëra. Unë kam bërë gjithë të orë punë për të arritur këtë prank edhe prankun tjetër që do vi së shpejti. Ndërsa ju brenda 1 sekondi shtypni butonin like që ta çojmë 15.000 like për prankun tjetër. Shtypni butonin subscribe që të arrim 80.000 para vitit 3. Do isha shumë i gëzuar. Ne mund t'ja dalim. Le të vazhdojmë me prankun. Ok, kjo është akaunti që kam kriju, e kam vuer min Flavia Mero. Një kam fut kod, kam vendos të 13 vjeq. Edhe pse kjo nuk duke si 13 vjeq, po... Nejse... O, mos, bro! O, që numër! O, si kam shtu! O, që numër! Një gjë që do i bëj Renisin t'i kthej përgjigje kësaj gocës është sepse unë i kam kthy, i kam bo follow me akauntin e ma. Si që shqipni për ta qëmë të followers del akaunti im. Gjitha ta që më kanë follow mu të kjo akaunt, te kanë ditë që unë do hitësha sot prankun e Renisin, sepse kam hund disa story. Kam frik se Renisi do e zbuloj. Kam frik se ai skuthi e vogël do e zbuloj. Ja, mos. Vrëngës do e zdi e zbuloj. Oke, kjo është akaunti Renisit. Për i bëjmë, okay, nuk e di pse ka këtë foto si of dal. Për nejse, për i bëjmë follow. I shkrujta në fillim, hej. Shkëtë e porta. Tani që e njojmë duke që është ullit me shokt, Brawl, Stara, se qa... Se qa lu i loja e nuk e di, po që i bje do t'presim, s'kemi që me bërë. What? Ka bo follow back. E ka pa i që i kam bërë un follow nga account i madhe dhe ka thënë është në një gotë që e një ofim. Nuk ja përnëri do se s'kam kokër fote, duket shumë fake accountin. Sa po flisja, pa mesajin edhe shkrujt i haj. Ti je aji youtuberi i famshëm. Presim që Renisi të shkruajnë. Dhe shumëra kufje. Që t'i shkruaj? Jam fansja jote me madhe. Dior, më vona! Në lodhi duke prit, më dha, që bëgë shumë kënë Renis? GOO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 
shit. Ma ka lënë si, tërë kjo femër këtu. Ma lasin dhe iku të foj me shokët. Na përgo! Se! Ti e ke foj! E ka thënë, okej, po ti, a je kjo goca të profili. I ka rënë sy profili im. Normale, unë jam. Që të në thërë Enisi, do e nëzefim situatën, a vasha vasha, për ta një është vetëm fillimi. Po shkruar Enisi, okej. Po zëti ma, që qa mua beti bërë Enisi me i goc. A i ke pat gjitha videot e mija. Po shkruar në akoma. Oh shit, si qa ka shkrujt Reni? By the way, e shumë cute, që ta dish. Kuna doli Renisi ka shi e gërë më shok. Qa po thot? Renisi kokra simpit. Qa ti shkruj, nuk di qa ti shkruj se më la pa fjallë me këtë. Nuk e prisja që të shkruj në të këshu Renisi. FLM dhe ti nuk je kesh.
I kam parë gjitha i thash. Jam fanse, ore fanse më e madhe jote ja Renis. Jo, mur plak Renis është ky. Faleminderit, faleminderit, po kë pëlqen më shumë, Artiolin apo mu? Ka lënë lojën, ishte tulit me shokët e fshiu fare, i thash, pëlqej ty. Di. Ua, me të bo dhe Renisi dis para gocës huj. Do e pys ku jeton, a do ma japi adresë? Dior, më vona. E fika kamerën, se mora telefonin dhe pash se qa kishte qu Renisi. Kishte qu i foto me vendodhin, dhe nuk jem të e tregun normale. E tregun vendodhin dikuj që nuk nje. Diku aty afër jetoj dhe unë. Kë, ja qova foton, ja qova foton. Ja qëva foto, në shovim që dhe thuj. Po ti do në qësh, ndo një foto. Se i bëra screenshot, shpresu që Renisit mos ti këtë dojnë. Kjo është foto e që bëri Renisit. I qëva ca zemra. I e shumë hot, ka dërgu një gëzhu që është okej. Ka dërgu një pjesh. Ka dërgu dhe i fire. Uiii, Renisi! Shri qa e ka pyti Renisi, a je e lidhur? E pyti Renisi gocën e uj, a je e lidhur? Jo... Pse? I thash, jo, pse? Pse pyti, do më thënë Renisi, tha... Se di, po, a do dalim në e ditë bashkë. What the fuck? Renisi, a do dalim në e ditë bashkë, tha. Ua, po ti a je i lidhur e pyta? Ua, dashuri, kalamojsh. Ti s'qen ka i lidhur mër, a i mu më ka thënë jam i lidhur mër. Ja qova, ja qova, ja qova. Okej, okay, ashtu shkruj, qofim që të thëj Renisi, gati. Në pytja e di si jeti? Ha, si jam, se nuk për e marvesh, ha, si jam. Ua, zot, i thash, ha, Renisi të Renisi. Në nisi direkt në temë, përtoj fare, tha ta vë. Shumë që të thëj, për qa ma tha atë, ki pra qysh? Për qa ma tha atë, së për mërë vesh. Êshtë në tension, në nisi. Në nisi mjeshtër më nona, që si kap gocat në nisi më va. Ti thash duhet të takojmë i sot. Dil në lagje. Po bëhem gati zemër, thot. Këtë fik kamerën. Ashtu orë dhe Renisi, ashtu orë dhe Renisi, pëjt. Se jam t'u bë këtë vlogun një dit nga jeta jonë. Po, për ku je bë gati tjerë? Dike t'i gjithë. Po mirë. Për shëndetërit gjithë Flavian! Flavia. Asaj, që për i shkruje t'ju? Ti se po flisha me të. Sepse... Unë isha Flavia. Busqesh i orën kamera prengët. A, uuuu, të si se për te i ka lejë mërnu. Për si flisim. Për t'jel ti. O, Renis, Renis, e di si jeti? Ha. Fix për mu. A, uuuu, ikë, Renis. Ikë, ikë. Ishe i rëzikëshë, mama. Që ishin ato pishka që i qoja? Renisi ti boft mirë prengu jer. Shpresi ti këtë pëlqy kjo video, në qëpë se ju ka pëlqy. Boni sa më shumë like, sa më shumë subscribe. Edhe shihemi video tjetër. Boni sa më shumë subscribe, të kapim 80,000.